Vetëm 56 ditë na ndajnë nga 23 qershori. Dita kur shqiptarët me votë bashkuar do të largojnë Sali Berishën nga pushteti, kryeministrin e rënimit të vendit. Sali Berisha në këto 8 vite keqeverisje e rënoi sistemin arsimor, duke rënuar dhe shkollën dhe të ardhmen tonë si shoqëri. E keqja në arsim po përshkallëzohet dhe këtë alarm e vën vetë ndërkombëtarët. Para pak kohësh USAID-i deklaroi 15% analfabetizëm të plot në këtë vend. Ndërsa dje, Banka Botërore në raportin e saj të fundit shpalli një të vërtetë të frikshme të cilën Partia Socialiste ka kohë që e denoncon. Nga raporti i fundit i PISA-s del haptas se 57% e 15-vjeçarëve në shkollat tona janë analfabet funksional. Analfabetizëm funksional do të thotë se pavarësisht se ti mund të dish thjesht të shkruash e të lexosh, mbetesh po ta i cak, sepse këto njohuri nuk të vlejnë për të prodhuar mirëqenje për vete, për familjen tënde dhe për krejtë shoqërinë. Pra janë aftësuar të lexojnë sa për plotësuar llotot apo për parë reklamat me të cilat mbushin kohën e lënë bosh nga papunësia. Shikojeni grafikun. Vendi ynë renditet i katërti nga fundi në botë. Dhe prapa lë vetëm Azerbajxhanin, Kazakistanin dhe Kirgistanin. I katërti nga fundi në botë, për turp të botës. Po ta llogarisim pak, cilat janë ta 15 vjeçar që sot cilësohen analfabet funksional? Janë të gjithë të shkolluarit në këto 8 vjetë të qeverisjes Sali Berisha. Janë gjitha ta që klasën e parë e kanë nisur në vitin 2005, pra me nisin e mandatit ti të parë. Ky është vallë arsimi, prioritet i prioriteteve të Sali Berishës? Ky në fakt është rezultati i pushtetit tij të ignorancës, të katërt nga fundi në botë, krejt larg Evropës ku duam të integrohemi. Po pse vallë mbolli këtë ignorancë Sali Berisha? Se natyrisht e mbolli me qëllim, dhe qëllimi i tij vetëm është grabitja dhe ruajtja e pushtetit vet. Mendimtari Italo Calvino vrense dhe po citoj, në një vend ku shkolla shkatërrohet, shkaku nuk janë as mungesa e buxhetit dhe as kostot e larta. Një vend ku shkolla shkatërrohet, thot ai, është i qeverisur nga ata njerëz që humbasin pushtetin, po që se dia shpërndahet gjithkund. Dhe kjo është edhe arsyeja vrastare pse Sali Berisha në këto 8 vjet foli për arsimin, por në fakt mbolli ignorancën, derisa na shtyu në fund të botës me mbi gjysmën e nxënësve analfabet funksional. Që do të thotë se investimi këtyre familjeve në këto 8 vjet është ngrën i gjithi nga pushteti i Saliut. Ekonomistët e Bankës Botërore, përballë këtij fakti, deklarojnë sot se ekonomia e Shqipërisë rrezikon seriozisht kolapsin si pasojë mungesës së burimeve njerëzore të afta për punë dhe se këta 57% analfabet, kështu siç janë, mund të mbeten të papunë. Ky degradim merr fund me 23 qershor. Buxheti për arsimin do të marrë peshën që i takon, pra 5% të PBB-s, sepse për ne arsimi është politika më e mirë ekonomike. Për ne arsim do të thotë punësim dhe dinjitet. Asnjë fëmijë që për shkak të varfërisë sot nuk shkon dot në shkollë, nuk do të mbetet pa shkuar në shkollë. Do të jemi aty me të, me tekstet falas dhe me paketën shkollore falas. Asnjë fëmijë që për shkak të largësisë së shkollës sot detyrohet mos shkojë në shkollë, nuk do të mbetet pa shkuar në shkollë. Do vëmë dispozicion transportin për çdo nxënës që i bie të udhtoj më shumë se 20 minuta në këmbë, jo më lumenj dhe shtigje që siç deri më sot kaptohen në këmbë nga nxënësit. Sot Shqipëria glon nga klasat kolektive, ku bën mësim në të njëjtën orë e në të njëjtën kthim e me të njëjtin mësues, nxënësi klasës parë dhe nxënësi klasës 5. Bota ka thuaj se një shekull që e ka shruar këtë plagë. Këtu te ne, Sali Berisha e mbolli sërish. Mbas 23 qershorit, do të luftojmë me plagën e klasave kolektive dhe do të ashërojmë atë, do të ashërojmë me pasion profesional dhe me vullnet politik. Jo më tekste kuturu që çorodisin mendjet e nxënësve dhe ju ngucën me pahir mësuesve, sepse i përzgjedh klientela e oborrit Saliut. Qeverisja rilindjes do të rilindë dhe krejt procesin alter tekstit, duke shkëputur atë nga kapja interesave të rëndomta dhe duke i dhënë dritën e dijes që i takon. Për ta luftuar këtë analfabetizëm të turpshëm që na rendit të katërtit nga fundi në botë sot, qysh ditën e parë të qeverisjes së rilindjes do të rikthehen në detyrë të gjithë ata mësues
që pushteti ignorancës i flakun rrugë për shkak të bindjeve të tyre politike, gjithat amësus që kanë përkushtimin dhe pasionin profesional, dhe që ky pushtet i flakun rrugë si pasoj bindjeve të tyre politike ose si pasoj e mos bindjes në i pushtetit ignorancës. Shikojeni mirë këtë grafik, sepse këtu zëfil edhe piknisja rilindjes arsimit. Këtu, për balë të grafiku, është edhe premtimi ynësot i qartë dhe konkret. Testi tjetër i Pizas, që do të gjejë Shqiprin në fund të qeverisjes, në fund të mandatit ton të parë qeverisës, do t'i gjejë po ashtu dhe shkolla shqiptare shumë më afër Europës dhe krejt larkë nga ky fund i botës ku gjendemi sot. Faleminderit.